nëse në këto lloj zonash do të ndërtohet siç po bëhet në Butrinë, mendoj që Shqipëria përfundimisht do të kthehet në një grumbull rrangullinash betoni, siç është bërë Saranda më tashmë, një vend i pabanueshëm, vetëm beton, ashtu do bëhen dhe shumë zona të tjera, siç po ndodh në fakt gjatë vjetë vërtetare. Pra, i këto janë bërë para se dilë ligji, imagjinoj tani që dalë ligji. Pra 12 anonim komplet, pas një lloj ndime në të mirën publike, propozojnë këto lloj ligji, i cili sigurisht është ligji porositur nga ata që nga grupet e fuqishme të ndërtimit në Shqipëri, por ajo që të bie në sy është që fakti që popullata, njerëzit, intelektualet, media nuk është se folin në gjë të madhe, e dhanë si lajm dhe vazhdoi jeta. Vazhduan telenovelat,